Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Ky është kremi i fityrës që largon në rudhat vetëm pas 7 ditësh. Rudhat janë një dukuri normale që vinë si pasoj e kalimit të viteve. Me gjitha të prania e tyre e bërnë fityrën të unë bashkë këllqimin dhe për këtë arstue të gjithë njërzit veçanërisht gratë, praktikojnë mënyrat të ndryshme për t'i luftuar ato. Përveç plakës, rudhat mund të shkaktojnë edhe nga një mënyrë jetese jo e shëndetshme, stresi, dieta e varfër dhe ndotja e ajrit. Ekzistojnë disa mënyra efektive natyrore për të trajtuar pa përstos mërit e lëkurës dhe rudhat. Ne du t'ju këshilojmë një krem fantastik natyror për fityrën që do të ketë efektet e arzakonshme në vetëm një javë. Për bërësit, një lukë qaj mjalt, dy lukë qaj vazelin farmaceutike, një e verdh veze, një lukë gjelle vaj u liri ose vaj bajame. Ndzejni vazelinën farmaceutike për 20 sekonda. Pas të shtoni mjalt të verdh vezde dhe vaj u liri, përzjeni mirë të gjithë për bërësit në mënyrë që të mirë një përzirje homogene. Ky krem naturor duhet të mbajt në kutin e ndo një kremi tjetër. Aplikoni kremi në fytur dhe masajoni but me ndimën e gishtave. Lërini në fytur për gjusë more. Më pas fshini kremin e tepërt nga fytura me një të pambuku të zhytur më par në ujë. Për rezultate më të shpejta, përdorni këtë krem në baza ditore. Kjo do t'ju ndimoj të keni një lëkur të shëndecme dhe parruda. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë qëto dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nësi keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Falimin diri që e patë videon në tonë.